të nderuar përfaqësues të medjave, të nderuar qytetar, kjo është hera e tretë që po reagojmë lidhur me problemin e mungesës së dokumenteve të udhëtimit dhe dokumenteve personale. Arsyeja sot pse jemi këtu është informacioni se prej dje janë ndërprer ose është dhënë urdhër më sakt nga Ministria e Punëve të Brendshme deri tek administrata që mos të jepet më asnjë termin për letër njoftim për shkak të mungesës së ekzemplarëve edhe në gjuhën maqedone edhe në gjuhën shqipe. Problem tjetër që lidhet me këtë çështje është edhe mungesa e fletudhëtimeve nëpër përfaqësi diplomatike të vendeve evropiane të Republikës së Maqedonisë. Sipas informacioneve që kemi ne si koalicion Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, ka kontakte direkte me bashkëdhëtarët tanë, problem paraqitet për ata qytetarët tonë që kanë dokumentet skaduara dhe s'përpasoj nuk mund të udhtojnë ose të vinë në pushim në vendlindje. Përgjigjet që i marrin nga përfaqësitë diplomatike është se nuk ka fletudhime dhe nuk munden të udhtojnë dhe duhet të presin më shumë se 2 javë, kur e dim që ata 2 javë i kanë krejt kohë për të cilën duhet të vinë këtu për ta vizitu vendlindjen. Apeli jonë është deri te Ministri i Punëve të Jashtme që ta merë seriozisht këtë punë dhe të gjejë zgjidhje për ato qytetarë që kanë dokumentet skaduara. Lidhur me vendimin që Ministria e Punëve të Jashtme ose më saktë qeveria e solli dhe i njoftoi Shtetet e Bashkimit Evropian që vazhdohet në afati i pasaportave të Republikës Maqedonisë deri në 31 dhjetor 2021, në fakt nuk respektohet nga asnjë shtet. Nga informacionet tona, ka raste që bashkëdhëtarët tanë, edhe pasi kanë kaluar më shumë se 1000 km udhtim drejt vendlindjes, janë detyruar të kthehen mbrapa. Kjo është një maltretim dhe është e pafalshme për shkak të papërgjegjësisë së Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe qeverisë në përgjegjësi, por edhe Ministrisë së Punëve të Brendshme. Një problem tjetër e që do të lidhet me një operacion shumë të rëndësishëm që do të ndodhë në shtator është çështja e regjistrimit. Nëse këta bashkëdhëtar edhe këtë vit nuk mund të vinë në vendlindje, do të kalojë më shumë se 1 vit dhe sipas ligjit ata nuk do të hinë në pjesën e qytetarëve rezident dhe kjo dukshëm do të ndikojë edhe në rezultatin e regjistrimit që pritet të ndodhë në shtator. Apeli jonë është deri tek Ministri i Punëve të Brendshme, Oliver Spasovski dhe zëvendësi i tij Nazim Bushi, që është koha e fundit, që edhe pas një muaji këtu ende nuk po zgjidhet rrëmuja dhe problemet me pasaportat, letër njoftimet dhe në përgjithësi dokumentet personale dhe të udhëtimit. Të ndërmarrin masa urgjente, të dalin dhe të sqarojnë fillimisht opinionin se për çka po ndodh kjo, cilët janë arsyet dhe pastaj të kërkohet edhe zgjidhja.